Një pyetje të fundit, zonja ministre. A keni zhvilluar në një takim elektoral brënda në landfillin e Sharrës, brënda rrethimit koncesionit, dhe a keni marrë një support nga koncesionari i Tiranës, nga Integrated BVSPV, Technology Services? Atëre, nuk e kam lejuar vetes që të futesha në landfillin e Sharrës, duke qenë se do kisha konflikt interesi dhe ti më ke ndjekur këmba-këmbës për të më kapur me një konflikt interesi, po s'ka ke dal. Dhe sigurisht, no, kjo ishte përmbyllje, jo, ishte përmbyllje. Atëre, dhe sigurisht nuk kam marr asnjë mbështetje financiare ndonjëherë nga ndonjë subjekt me të cilin mund të kem konflikt interesi për shkak të detyrës dhe këtë e deklaroj me përgjegjësi të plotë. Ta kishe bërë këtë koment më parë që të kishin qeshur dhe disa antar kolegë socialistë që nuk i kishin qeshur buza deri më sot.